Pica e emergjensës mjedisore nuk ka gjetur zgjidhje në zonën e Ishkënetës së Durrësit. Sipas videove të dërguara pranë redaksisë së televizionit Adrianet nga banorët, rrugët periferike janë të zënë nga mbetjet. Në rrugën Azem Ajdari dhe Gjelbrimi është i pamundur kalimi, jo vetëm si pasojë erës së rëndë, por edhe sasisë së shtuar të mbeturinave. Një situatë rënduar që nuk po merr drejtim nga autoriteti vendor. Banorët, të cilët kanë adresuar videon, tregojnë se ankesat e tyre, drejtuar pushtetit vendor dhe atij qendror, kanë qenë të njëpasnjëshme, por nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Duke qenë se e njëjta gjendje vazhdon prej kohësh, ata kanë vendosur të ndjekin rrugën ligjore. I gjithë sezoni verorë në Durrës është shoqëruar me këtë problematik, pra praninë e mbeturinave kudo. Mbështetja financiare nga qeveria shqiptare për t'i dhënë fund krizës së mbetjeve në Durrës nuk i ka dhënë zgjidhje situatës, por thjesht ka detyruar bashkinë t'i dërgojë ato në landfillin e Sharrës. As tenderat shumë milionësh pa transparencë nga autoriteti vendor nuk e kanë normalizuar gjendjen. Po kështu, edhe aksionet e zhvilluara përpara çeljes së sezonit turistik nuk e kanë bërë Durrësin më të pastër. Për banorët, veçanërisht të periferisë, kriza e mbetjeve që ka krijuar emergjencën mjedisore vazhdon. Në këto kushte, e vetmja zgjidhje për ta është betejë ligjore.